Gazetarja Eni Vasili tregon për sëmundjen që e ka prekur gjatë shtatzanis. Ajo është shfaqur me ka dhimbje. Moderatorja Eni Vasili është shfaqur në emision me një kas në dorë, gjë e cila ka tërhequr vëmendjen e teleshikuesve. Moderatorja vuante nga sindroma e tunelit karpal dhe këtë e ka konfirmuar për një ndjekës që e ka pyetur në Instagram. Kjo sindrom është një gjendje mjekësore që vjen nga acarimi i nervit të kyçit, pasoj e shtatzanis. Por cilat janë simptomat e sindromës së tunelit karpal? Së pari, pacientët ndjejnë ndjesi shpimi gjilpërash dhe mpirje në zonën ku kalon nervi. Gjatë natës, pacienti mund të ketë dhimbje që përkejsohen pasi mund të krijohet edhe akumulimi i lëngjeve rreth kyçeve të duarve ndërsa flejnë. Ndërsa kjo sëmundje përparon, pacienti ka ndjesi të djegjes, ngërçje në duar dhe dobësi. Mund të bëhet më e vështirë për të kapur apo edhe hedhur objektet.